Atyn, qejën e qilë, u shëjtrof tembryt, artëm bretria jote, u bë vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë, bukën tonë të përdiqme, na jep sot, na i falë faje tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bjën e të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Merci, thank you, falim derit.